Ishte një keqkuptim që solli një nga ndërtimet më të famshme të historisë së globit, një nga ndërtimet më të famshme të botës, një prej pasurive të rralla të UNESCO-s që prej vitit 1987 bëhet fjalë për kullën e Pizës, kullën e Pierrët të Pizës, e cila sot konsiderohet një prej mrekullive të botës, por që ka nisur si pasojë e një gabimi njerëzor. Jam në sheshin e mrekullive, ku ndodhet katedralja e famshme e Pizës, e gjithë zona mesjetare e qytetit, madje para mesjetare, dhe në fund të saj ndodhet tash mrekullia e botës, një prej mrekullive më të rralla të botës, që është kulla e Pizës. Në pjesën tjetër mund të shihni edhe të gjitha shënimet. Sheshi është gjithmonë plot, turistët vinë nga gjithë bota për të dëshmuar një prej mrekullive më të rralla thash të globit. Po pse kulla e Pizës është e shtrembur? Ka qenë një zgjedhje inxhinierike apo një gabim njerëzor? Në fakt, historia shkrejtësisht ajo e një gabimi njerëzor. Në vitin 1173, në fushën e mrekullive, pra në këtë zonë këtu, ku po ndërtohej katedralja e famshme e Pizës, si një nga katedralet më të bukura të Italisë, u vendos të ndërtohej dhe kampanilja e saj. Por në ndërtimin e kampaniljes, i cili filloi në vitin 1173, në vitet e para u kuptua që themelet e kullës, që ishin vetëm 3 metra të thella, nuk lejonin që ndërtimi, edhe toka shumë e butë, që ndërtimi të shkonte në drejtimin e tij normal, por po merrte një formë të Pierrët. Ndërtimi i Pierrët i kullës solli mjaft probleme për inxhinierët e kohës, cilët vendosën ta ndërpresin ndërtimin e saj. Ndërtimi ka zgjatur 200 vjet, janë dashur 200 vjet, shumë diskutime, shumë debate për të gjetur një zgjidhje se si do të vijonte kulla e Pizës. Në fakt këtu jam eksaktësisht përballë saj, pjesa më e madhe e njerëzve vinë për të bërë fotografi, këtu kuptohet edhe pjerësia e kullës në raport me ndërtimet e tjera. Kulla është rreth 57 metra e lartë, është ndërtuar për 200 vjet dhe në 200 vite, pra në fillim rreth 100 vjet më pas, rreth vitit 1270 filloi ndërtimi i saj i ri dhe inxhinierët dhe konstruktorët, cilët e kishin vënë re që në vitet e para që kulla kishte një pjerësi jo normale, nuk ishin të sigurt nëse ajo do ta mbante apo jo peshën e saj, pra do ta kishte aksin e tillë që të qëndronte dhe të mos shëmbej. Diskutimi zgjati shumë vite dhe ata vendosën që mos ta shëmnin, por ta korrigjonin duke i bërë katet e sipërme me një pjerësi në anë të kundërt, pra për të mbajtur pikën e rëndesës së tyre. U deshën 200 vjet që kulla 57 metra e lartë të përfundonte në Campo delle Meraviglie, pra që është ky këtu. Në vitin, pra rreth viteve 1300, ajo ishte një prej ndërtimeve më të rralla, më të famshme dhe më të bukura të zonës, por ishte një gabim njerëzor, ishte absolutisht një gabim njerëzor, i cili në Itali në asaj kohe filloi të diskutohej. Në fakt, kulla e Pizës, që kishte shumë dyshime nëse mund të qëndronte apo jo, vijon të qëndrojë në këmbë ende sot pas thuajse 800 vjetësh. Pra që nga fillimi i saj më shumë se sa 900 vjet, që nga mbarimi thuajse 800 vjet. Historia e saj ka mbetur si një histori për të rrëfyer se si shpeshherë gabimet kthehen në një atraksion të jashtëzakonshëm. Këtu mund ta shihni kullën më mirë me gjithë pjesën e saj të anuar. Pati shumë debate në Itali, ka shumë njerëz që kanë konsideruar atë midis cilëve dhe Mussolini një turp të madh për Italinë, e cila synonte ose mendonte që duhet kishte ndërtime në nivele të jashtëzakonshme dhe kishte ndërtuar disa nga mrekullitë e botës. Kulla e Pizës konsiderohej një gabim i cili duhej të korrigjohej, në fakt nuk u korrigjua kurrë dhe s'kishte se si të korrigjohej. Në fund të shekullit 19 dhe në fillim të shekullit të 20, kulla pësoi disa rinovime dhe përforcime, dhe sidomos në fund të shekullit 20, përforcimet e fundit e kanë garantuar atë që nuk mund të ketë asnjë problem, madje katjet e sipërme të saj janë të hapura aktualisht, pra ti mund të shkosh dhe ti vizitosh, siç i shihni vizitorët aty ku është flamuri, ndërkohë që sot rreth e rrotull saj është gjithmonë plot me turistë, pjesa më e madhe e tyre bëjnë gjestin e famshëm, pra mundohen ta vënë dorën, siç i shihni atje, për të mbajtur kullën, pra është një gjest shumë interesant dhe shef në fotos, si qëndrojnë,
me idenë që duke vendosur dorën, duket sikur ti po mban kullën e Pizës që të mos rrëzohet. Edhe është pjesë shumë si e mirë, vetëm si kalon mirë se jam duke bërë një video. Pra është një nga gjestet më interesante dhe më të ralla që bëhet në fotografi. Piza është një prej qyteteve të Italisë midis Romës dhe Milanos, i ka pasur një të shkuar të lavdishme, sot është qytet i vogël, ka shumë shqiptar, ka një komunitet të madh shqiptar, në fakt nuk është vendi vetëm që ka shqiptar. Po vjoj akoma me kullën e Pizës, 1987 është shpallë pasuria e UNESCO-s, duke u listuar si një nga pasuritë shumë të ralla të UNESCO-s, që për asaj kohe numri i vizitorëve është ndër më të mëdhenj në Itali, ka konkuruar për mrekullitë e botës, në mrekullitë e reja të botës, por nuk arriti të fitojë numrin e nevojshëm të pikëve, edhe aty pat edhe një diskutim nëse mund të konsiderohet mrekulli një gabim njerëzor apo jo, edhe pse nga ana inxhinierike është e pabesueshme mënyra se si kulla qëndron, shifeni. Është shkrejtësisht, këtu mund të dallosh edhe nëse shive kamera rrit drejt, dallohet me njerë kthesa e saj, kjo është hyrja e kullës, mundohem të shohim pjesën. Kjo është hyrja e kullës. Pjesa këtej është katedralja, që është ajo e mrekullueshme. Që të hysh tani është gjithmonë e më vështirë nga njerëzit, edhe pjesa e saj është shumë e bukur, pjesa e sipërme. Kini parasysh që në Itali gati 70% të monumenteve të rëndësishme të kulturës në botë i takojnë Italisë. Pra, Italia është vendi me numrin më të madh të monumenteve të kulturës në botë. Kulla e Pizës tash mbetet një prej atraksioneve kryesore dhe një prej vendeve më të fotografuara dhe tashmë së fundmi më prezente në Instagram, TikTok dhe rrjetet e tjera sociale për një arsye të thjeshtë. Nga një gabim njerëzor, nga një gabim inxhinierik, nga një debat i cili zgjati me vite, u erdhi dhe u ndërtua një kullë, e cila sot është një prej atraksioneve kryesore turistike të botës. Pra shifeni edhe një herë, kjo është historia e një kulle që nisi tash nga një gabim inxhinierik dhe që sot është kthyer, shiheni çfarë pjerësie ka, është kthyer në një nga atraksionet më të vizitueshme. Shiheni se si anohet në këtë pjesë dhe se si vjen pjesa tjetër, edhe këtu mund ta shihni animin nga njëra anë në anën tjetër. Hyrja është më thanë, kjo është dalja dera e daljes dhe njerëzit ngjiten deri sipër. Rreth e rrotull ndërkohë tash është sheshi i mrekullive, një prej shesheve kryesor të Pizës, një qytet i vogël, i qetë, por që ka brenda tij një prej gjërave ose një prej monumenteve më të rralla, më të veçanta dhe më unike të globit. Nga Piazza delle Meraviglie në Pisa, në Itali.